Përshëndetje dhe mirë se erdhët përsëri në një video të ri në kanalin tim. Në rast se jeri, unë quhem Roala dhe mirë se erdhe në kanalin tim të YouTube. Sot është fundjavë. Është një super vabë. Me qënë se këtë fundjavë nuk vlogoj dot, por do dalim, thash të bëj një video Get Ready With Me. Pra të përgatitem direkt me ju. Së pari, ju kërkoj ndjes për 2 zhurma të vogla. Zhurmat e makinave që edhe pse kam mbyllur derën e balkonit dëgjohen pak, por salla ka kondicionerin dhe në lloma tjera nuk rrihet dot se shumë va. Është edhe ai që po luan, që do të dëgjoni në një zhurmë të vogël, prandaj ju kërkoj ndjesë që fillim. Un kam diçka që kur është shumë va, më të shija të bëj make-up. Në fakt gjatë javës kur shkoj në punë, i vetmi make-up që un bëj, se tani në verë më qenë se nxihem në fytyrë dhe nuk e di, më pëlqen vetja dhe pse në fakt në kam pak këto rrathet e errëta, pse edhe vetë tonalitetin e lëkurës e kam pak si në të verdhë, por kur abronzohem në verë përmirësohet, por gjithsesi ndonjëherë kur më shohin kështu pa make-up, ose në pafund do t'i thaj që më thonë, oh, ma ke fjetur? Po, ka fjetur, është thjesht fytyra ime, lëkura ime. Nejse, mua nuk më interesojnë këtë gjëra. Si që pëthoja pra gjatë javës, më shojnë e punë, va vetëm eyelinerin dhe maskarën dhe kaq. Që nuk vë fund do t'i thaj gjëra, edhe në fakt përtoj. Por më qësë është fund javë, ose kur dalin darkave, normal kam që e të bëjt qik me kapë më shumë, kështu që mjep fola dhe të shohim se si e bëjune make-upin tim për plas vape. Bëjmë apo nuk bëjmë make-up, gjëja parë që nuk duhet të harrojmë kur është kremi kundër diellit. Edhe pse mund të thoni me kremin djersisë më shumë, lëkura bëhet më ndyrshme, ka kremra kundër diellit të posaçme për çfarë do lloj lëkure. Në internet mund të gjeni çfarë do lloj informacioni, ose mund të shkoni t'i blini dhe në farmaci, ku mund t'i kërkoni një këshill farmacistes. Prandaj që mund të gjeni kremin e duhur për fytyrën tuaj, por e rëndësishme është që nuk duhet të mungoj kur. Tani nisi me make-upin. Kjo që po përdoj është e Corfit, që në fakt ku më mbaron. Dhe si që shikoni, e aplikoj vetëm tek pjesa rrahëve të syret. Dhe përhap me këtë penelin e që ka marrë të Shane. Të rregullojmë pak pjesën e vetullave. Në fakt ishte mirë që gjërat e make-upit që kam këtu ti vënë këto ana këtu që mos tre të bëjmë para mbrapa të rgohen. Dhe ndonjëherë ajo që vetë për vetat është thjesht i kre, pa i vënë asgjë. Tan pra është fund javë dhe të rregullojmë çik më mirë se sa gjatë javës. Dhe mundojmë thjesht të mbush ndonjë boshllik, son për fat mirë. Dhe mjeftosh e mirë me vetë, ma, dhe sensin që nuk është si kam, nuk është dhe mungojnë fije ose kam shumë boshëlethe. Dhe do përdor paletën e Chiara Ferragni që e aluroj. Ka të ngjyra super verore. Here, unë kalova me kapet këtu dhe ndërko me ndoha se kësha ndezë kam në dhe po registruja, por në fakt nuk po registruja. Dhe vura pra në gjithë bazën e syurit, një ngjyrë nude, dhe tani do vë një pak si një rose baby, një bitter. Këtë këtu. Dhe për i tregoja që parë, një kemë ndoha që ishte ndezur kamera, që kjo paleta e Chiarës, bëte që mua më pëlqen shumë. Njërë janë ngjyra shumë verore, por ka dhe ca ngjyra më të mbyllura që mund të përdoren edhe në vjesht edhe në dimër. Dhe kushton 50 euro, por sinqerisht që ja vlen lekët e saj. Tani, do të përdor një ngjyrë me shkëlqim, këtë përdor që mos të duket as shumë e egzageruar. Ja, të trove pak më mirë. Ngjyrat janë super, super, super. Atëherë, këtë përdor. Fustani që kam vendosur të vesh, është një si jeshil ushtarake, por e vetë me jeshilet që është këtu, është kam frikë që shumë me... është kjo që... Dhe nuk dua që të jetë shumë e rëndë për gjatë ditës. Më vazhdoj me nuancat roz, do përdor këtë rozën këtu.
eyelinerin që tek unë nuk duhet të mungoj kur, që kjo nga asta. Nëse jeni fillestar, nuk vini të përdorni eyelinerin, nuk është rënd për eyelinerat. Eri, për favor, la mama sta facendo il video. Ju këshilloj këto eyeliner si laps. Eyeliner ju bëll, tani do vëm maskaren, që është gjithmonë i astrës, dhe është shumë i mirë dhe ky. Në fakt, në fillim nuk i besoj shumë këtyre make-upeve të astrës, por atëherë, janë make-upe italiane, do të thonë është një markë italiane, dhe low cost, dhe sinqerisht përfshimin që kanë janë super të mira. Dhe për të lyer çerpikat, për t'i bërë domethënë të duken më voluminoze dhe më të gjatë, duhet të lyeri në fillim pjesën e fillimit, domethënë të majave, në fillim kështu. Pastaj filloni nga mesi. Dhe pastaj nga rrënja deri tek gjatësia. Dhe mësoni që dalin shumë më shumë luminoze sesa të filloni të lyeni direkt që nga rrënja. Ja, dalloni çerpikun e lyer me çerpikun natural. Dhe tani do vëm pak bronzer, edhe kjo është i astrës. Që më pëlqen edhe herë është blushi. Dhe unë kam filluar të përdor si blush një buzëkuq. Është ky nga Avoni i linjës Lux. Ky është numri, është pink satin. So, është nuanca pink satin. Dhe është me pak shkëlqim. Dhe e vendos këtu sipër, do të thonë tek pjesa e paqes. Dhe pak sipër te funda. Nuk e di, pa efekti sikur je skuqur nga dielli, më pëlqen shumë. Dhe marrim një beauty blender dhe e sfumojmë. Më thënë të jep edhe atë shkëlqimin si një highlighter dhe gjithashtu si një blush. Një diçka tjetër që mua pëlqen në verë, që vesh shpesh edhe kur nuk ve fondotint, edhe kur nuk ve blush, edhe kur nuk ve bronzer, është të bëj të pika të qukat, nuk e di si quhen, të pikat e kafshat e fytyra. Atëherë, ju thonë ndonjë si quhen, sepse kam dëgjuar që kështu nga jugu i Shqipërisë i thonë çuka, por ne pak tani nga Lezhë, çukave ju themi këtyre vrimave në faqe, kështu që ose lentigjini si e thonë në Itali, nuk e di. Si të thonë, më thoni ju si maskarines ku jeni si quani dhe për t'i bërë do përdor kët nga Shiglam të shenjë. Dhe duken shumë natyrale. Dhe duhet të shpejtohen, sepse nuk kemi shumë kohë. Dhe si shikoni, bëj ca pika të votës kështu. Atë unë nuk i vënë gjithë fytyrë, sepse kam parë ca që i vënë gjithë fytyrë që të duken se më naturale. Unë i vë poshtë syrit pak të kunda. Nuk është se duhet të jesh shumë korekte dhe si ti bësh pikat, sepse pas taj do hapen me gishta. Ok, dhe tani me gishtat që i kam lara, po i hapim kështu. Ok, unë nuk vë shumë, duke të këtu ndo një. Më pëlqen efekti që kanë dhe më duken shumë verore. Atëherë, në kamerë me siguri nuk po shikoni asgjë. Dhe si qëta është janë shumë të lehta, sepse nuk dua dhe këta exageroj, si qëta është kam parë sa që i vede pak të pjesa balë, pak të pjesa e mjekër që të duken sa me naturale. Unë dua pak të jeshtë këtu tek pjesa borsë syve dhe pak të kunda. I vede pak highlighter. I se si dhe da bëj djerë sa të shkëllqejmë, që nuk është se kemi shumë nevoj për highlighter, por hajtë më. Okej. Për pusët, zakonisht i lyre gjithmonë pasi janë veshur, ku që do i lyre pastaj. Dhe si që shikoni, është një make-up atëherë, nuk mund të themi natural, por që është mjaft i thjesht për në verë, dhe plus nga fakti që në kam bërë shumë fundotim. Më duket goxha i lehtë. Tani flokët. Flokët që të jenë të bukura dhe të durueshme në këtë vah.
Mua përqej shumë flokët e zgjidha dhe besoj që kush me ndjek prekohesh e ka vënë Rachel në pjesë më të madhe, unë kam flokët e zgjidhura, ose drejta, ose me onde. Por nëse dal me këto flokë në 40 gradë ose më shumë që janë jashtë, do më ngjiten gjitha për tru, do të vdes vape. Dhe do mundohem tani të bëj ndonjë model që t'jetë i lezetshëm dhe të mos plas shumë vape. Modele që më pëlqejnë më shumë, sidomos tani në verë, janë ato me gërsheta, dhe daj flokët në dy. Do bëj diçka të shpejtë sepse jemi koqë vonë. Dhe do filloj të bëj një si gërshet të kapur me kjo që kapet e pjesa e flokëve të balle, dhe më thënë, do bëjmë gërsheti normal, por ku vjen kjo pjesa këtu, do kapim pak flokë që janë flokët e parme pra ka pjesa e balle. Nuk e di nëse po shpjegojmë, sepse jam edhe shumë vonë, por kam pas bërë një video ku të rekoja se si bëja gërshetat e ngjitura për kokë e ato të ndjerura jashtë, që doja vë linkun në description në rrasë nuk e keni parë, sepse përdojni për tani në verë, sepse janë të freskët asi modele, të nuk i keni flokët mbi supë ose në qafë, dhe në gjajnë vërtet shumë në bukur. Njëse që po bëjë se me zi po shikojmë tek ekran i kamerës, dhe kam e këto lidhë se transparente këtu. Dhe të njëtë një gjatë të bërët e kjo anë. Ki që vape. Besoni që me kondicionen ndezë. Dhe kam flokët këshu që si që janë. Më të nëzjerë ca fje këtu që të kam një bishë këshu. Poshtë. Shikoni praj. Më të shumë i thjeshtë dhe kemi flokët e lidhura, nuk i kemi mbi shpinë, si të mos u shirkate gjatë asion. Hale, do të shkojnë të vishëmi dhe të dalim. Një e kam thënë 100 herë që jemi super vonë. Susan, do vesh këtë zarës, që është material në fakt shumë i freskët. Ka një gjatësi që të lënë të jesh komode, edhe pse është i ngushtë, por është vërtet shumë i freskët, që do vesh këtë. Dhe kjo është outfit komplet dhe make-up me gjitha. Vesha atletet e barda që nuk duke. Ok. E kombinoa me atletet dhe këmbra pa është edhe eri dhe imi gati për të dalur. Gjëja kërësore kur dini në këto ditë të grohta është që të mos harroni një shishe. A, ja, Erik! Do pëllu me t'ja më lafa, me finire për favore. A e me sëllë të e skarpe? Në vaja me të nëse voj u shia. Në e se si që thoja. Të mos harrorin të merni një shishe me ujë të ftohtë me vete. Sëpse në të ditë të ngrohta ju nevojitet dhe unë e fusë të këto qantat sope. Që janë edhe të bukra dhe zakonish. Mbaj këtë kështu dhe gati të dali. Shpresoj që video t'ju ketë pëlqyer, mos harroni të lini një like, të komentoni dhe të më ndiqni edhe në Instagram dhe në TikTok. Dëshimin e video në lave, ju pafshim!